Andon Çepe lua në klarinet në një nga mjediset e shkollës artistike në Gjirokastër, e cila ka hapur dyert për këtë tatërim me gjithë situatën e pandemisë së koronavirusit. Andoni sfidon shikimin e kufizuar dhe krahas instrumentit i pëlqen të shkruaj tekste, të kompozoj dhe të këndoj. Pandemia, thot ai, ka ndikuar në jetën e tij si në edhe të shumë të rinjve që ushtrojnë pasionet e tyre. Duke qenë që nuk t'i jep nitat kushte komode që mund t'i japin kushtet normale, domethënë. Por që kemi punuar fort me profesorin dhe po thoj se i kemi kaluar gjitha këto barierat e vogla. Andoni thot se synon të bëjë një kombinim mes klarinetës dhe muzikës dhe të publikojë shumë shpejt projektin e tij. Tashin, duke unë dëshiroj të bëjë një kombinim të përgjithshëm si në klarinet po dhe në muzikë, domethënë, ti kombinoj të dyja në një. Pak a shumë e kam bërë, ti jesh pres ta publikoj projektin. Andoni thot më tej se shikimi i kufizuar që kur ka lindur e ka mësuar të përballet me shumë sfida në jetë, të cilave ai thot se u ka dalë më së miri. Ka pas vështirësi që nga fillimet ka pas vështirësi, po sa më shumë kohë të kaloj, aq më shumë jam merr dorën dhe nuk të duket më problem as vështirësi, domethënë. Që ndihem shumë mirë, nuk më privon fare kjo pjesë, domethënë. Madje mund në një farë mënyrë mund të them se edhe më ka ndihmuar për të bërë dikush. Armando Leme, mësuesi i klarinetës, thot se e vlerëson për kushtimin e Andonit dhe nxënësve të tjerë. Ai që ka dëshirë për artin sfidon çdo vështirësi, thot Armando. Unë e shikoj si një nxënës normal, si të gjithë njerëzit e tjerë. Nuk na ka penguar absolutisht aftësia e tij e kufizuar, biles unë mendoj që mund të them se është edhe më i talentuar se nxënësit e tjerë. Nuk besoj të ketë ndonjë vështirësi. Si në anë e atia dhe në anë a ime, gjithmonë ku ka dashuri gjen edhe një forum për të adhën atë që ne dim. Drejtori shkollës artistike në Gjirokastër, Bujar Dudumi, thot se sfida e kësaj shkolle me këtë kategori nxënësish ka qenë e vështirë, por ata janë përpjekur ta zhvillojnë procesin mësimor. Kjo situatë është shumë e vështirë për këta nxënës, dhe sidomos për nxënësit me aftësitë kufizuara. Edhe gjatë kësaj kohe pandemie, ne kemi rënë dakord me mësuesit që të jemi të gjithë këtu, jo vetëm para dite, por edhe mbas dite, dhe ata nxënës që duan të vinë të punojnë, qoftë në formë konsultimesh me mësuesit e tyre, të vinë dhe kjo gjë ka ndodhur. Zoti Dudumi thot më tej se duhen gjetur rrugë për të organizuar ngjarje kulturore që të rinjtë të shprehin talentin e tyre. Sigurisht që e pengojnë, por ne edhe në këtë situatë jemi munduar që të bëjmë të pamundurën për të krijuar dhe organizuar evente. Një tillë që edhe ai që ne organizuam si shkollë në qytetin e Përmetit ditën e dielë me një koncert shumë të arritur të nxënësve dhe një ekspozitë të degës arteve figurative. Qarku i Gjirokastrës është përfshirë disa herë në zonat e kuqe në Shqipëri përsa i përket prapjes koronavirusit dhe njësi nga zonat me infektimin më të lartë për numrin e banorve. Shkollat e mesme qëndrojnë të mbyllura përveç viteve të maturës dhe kjo periudhë vlerësohet si nga më të vështirat në sistemin e edukimit si për nxënësit dhe trupat arsimore. Për Zërin e Amerikës nga Gjirokastra, Raymond Kola.